intelligence agents that I worked with, they would have been the first people to say to you, we don't really want any of our cases to end in charges. We want to keep acquiring the intelligence that we need. But he's facing additional charges in Washington, D.C. that accuse him of taking $250,000 from another foreign intelligence agent while McGonigal was still working for the FBI. And George, in exchange for that payment, federal prosecutors say he opened a criminal investigation on a U.S. citizen. With Serbia in particular, the target of much anti-Western propaganda. But also trying to stand up to the Russians. That has benefited not only the United States of America, but freedom-loving peoples all around the world. Only Europe's, but the United States' unfinished business. This question comes to us from Robert Papa. Yes, hi Robert. How you doing? Pleasure to talk to you. Considers himself one of its builders and architects. Partitë politike shqiptare janë si gazerna ushtarake. Leadership. Të nderuar miq, mirëmbrëma përsëri në Fokus do të jetë skandali me McGonigal. Por do t'i kthejmë dhe mashtrimit ka të Shkurtit, të dikujt mediokër që heq emrin e Ibrahim Rrugovës nga i rrugë dhe vendos martirët e katër Shkurtit nuk janë vrarë kur 84 vet. Në pjesën e dytë të Fokusit do ta kemi. McGonigal Tainton ka qenë përpara gjykatës. Është gjykata federale Manhattan dhe avokatët e tij për herë të parë janë njohur me evidencat dhe ju është dhënë kohë dispozicion 90 ditë. Hetimi ka qenë sekret. Prokurori thotë që ka shumë materiale të klasifikuara sekrete, ndaj mbajnë përgjegjësi nëse diçka del. Tek evidencat janë komunikimet elektronike, të dhënat dhe transaksionet financiare, si dhe fotot e survejimit. Pra, teknikisht, a është i survejuar dhe kryeministri ynë? Nuk është në akuzë. Teknikisht në hetim, sepse janë përgjuar ata që kanë lidhje me të. Potencialisht mund të thirret si dëshmimtar në gjyqin e Washingtonit. Duke përfituar nga imuniteti diplomatik dhe mund mos vi. Por sfida është e madhe, sepse Blinken nuk mund ta mbrojë në pafundësi dhe duket që amerikanët janë ftohur me të, sidomos në takimin e fundit me Yuri Kim, ajo më shumë kishte një paraqitje të origjinës se sa si diplomate ishte e ashpër dhe jo buzëqesh dhe dashamirëse ndaj atij që i pëlqen ta quajnë lideri global. Gjyqi i Washingtonit nuk do të jetë njësoj, besojmë, si gjyqi i fotos të artë me Obamën ku ai pagoi $80,000. Rasti shqiptarit fisnik, i cili nuk ja nxori emrin kryeministrit, por Rama në atë gjyq ka qenë personi A. Këtë radhë personi A është zënë, është ish operativ i sigurimit. Dhe në qoftë se gjyqi vazhdon, hetimet dalin, do të ketë shumë edhe nga lidhja e habitshme dhe e çuditshme me Ramën me agentin FBI. Mbas daljes nga gjykata, është parë një parull blood money, para gjaku. Pra, kjo ka dalë edhe në ekranet amerikane. Natyrisht që nuk je fajtor derisa gjykata të provon të tillë. Dhe thuhet se gjyqjet e FBI mbyllen me marrëveshje, sepse kjo organizatë e madhe nuk do që të turprohet politikisht vendi Amerika, por dhe një zyrtar i lartë.
Në të dy gjyqjet ai ka thënë not guilty pa fajshëm. Dhe kjo bën që të çohet drejt gjyqit. Dhe derisa ai thot kështu, hetimet vazhdojnë. Pra mund ndalin fakte të reja dhe mund të arrestohen dhe të tjerë, mund të ketë akuza pa di edhe për tjerë se gjyqi evoluon. Problemi është që gjyqi ka kosto. Në qoftë se vazhdon Mechanical, gjyqi mund të shkojë me shpenzime deri në $10 milion. Pra gjatë rrugës ai mund të bëjë një marrëveshje me prokurorët dhe në atë çast që ai bën marrëveshje, hetimet mbyllen. Kësaj ne mund mos kemi mundësi të njohim të vërtetën reale me survejimet, përgjimet ndaj kryeministrit ton, i cili vazhdon të demaskohet nga mediat online, që natyrisht janë të majta, ka dhe të djathta, por gazetë serioze si New York Times, CNN, që janë ultraliberal të krahut majt, nuk kanë qenë as pak dashamirës ndaj kryeministrit ton. Pozita e tij është e vështirë dhe çdo shqiptar dhe shqiptar amerikan ndihet keq, sepse vendi ynë citohet si një vend me korrupsion shumë të madh. Por këtë e dinë të gjithë. Megjithatë ne nuk na vjen mirë. I shefi inteligjencës Monakos, Robert Eringer, i cili jeton në SBA, mendon se Mechanical ka qenë i paguar nga rusët të paktën për 20 vjet. Sipas tij, ai mund të akuzojë për spionazh dhe tradhti, çka dënohet me dënim kapital. Ulumtimi i tij, deklaratat e tij e çojnë problemin pas kur një kolonel i forcave ajrore amerikane ka qenë i rekrutuar nga nën koloneli i KGB-s i quajtur Vladimir Putin. Eringer ka pasur një case kur koloneli po pastronte para në Monaco me një kompani Pastor International dhe ai ka kontaktuar me oficerin e kontaktit të FBI, i cili ka qenë Mechanical. Mechanical do jetohet që nga viti 2005. A është ai një spion rus? Në shkurt vitit 2003, shefi i inteligjencës për princin e Monakos i paraqiti FBI-t hetimet për një kolonel amerikan dikur në agjencinë ushtarake të zbulimit. Ai po spiononte për rusët dhe kishte bërë pastrim parash me tregtarin rus të armëve Viktor Bot mes një kompanie në Monaco, Pastor International. Ai thotë se unë e njihja Charlin nga vitet 2003-2005, kur ishte përgjegjës i kundër inteligjencës në zyrat qendrore të FBI-s në Washington DC. FBI-a bëri kontrollet e zakonshme dhe formalisht hapi një hetim që ju caktua Mechanical. Mbas 2 vitesh dhe kur dilnin aktivitetet të shumta kriminale që unë i dëshmova dhe u duk se agjentët e FBI po bënin progres thelbësor, Mechanical në mënyrë të pashpjegueshme mbylli hetimin e FBI-s. Ai më tha mua, edhe pse duke e qartë si çështje spionazhi, ai do t'ja kalonte çështjen IRS, agjencisë të taksave, dhe ata do ta ndiqnin për parregullsi financiare. Zoti Robert Eringer thotë se kjo për mua nuk kishte asnjë kuptim atëre, por as edhe sot. Sepse edhe sikur agjentët special të FBI-t në zyrat e Los Angeles ta kishin ngushtuar hetimin për pastrim parash, fillimisht duke i haptas spionazh, ende do të mbetej brenda FBI-t për hetim, si dhe tek prokurorët amerikanë për të vlerësuar meritat që të ngrinin akuzë. I shefi i inteligjencës së Monakos thotë se duhet konsideroj mundësinë se Mechanical ishte kompromentuar nga rusët qysh asaj kohe, dhe për llogaritë tyre mbylli hetimin ndaj një spioni rus të nivelit lartë. Eringer shpjegon se ne kishim arsye të besonim se objekti ynë
ishte rekrutuar nga Vladimir Putin në Gjermani në kohën 1985-90, kur Putin, me atë vëllad, ishte shefi i stacionit të KGB-s në Dresden. Objekti i hetimit ishte ushtarak i lartë amerikan në bazën ajrore amerikane në Ramstein, Gjermania perëndimore 200 milje larg, ku operonte nën koloneli Putin, dhe detyra e tij ishte të rekrutonte personel ushtarak amerikan, të cilit kishin akses të inteligjenca super sekrete. Objekti ynë, koloneli amerikan, mbikëqyrte fluturimet e rikognicionit mbi Bashkimin Sovjetik, U-2 dhe SR-71. McGonigal kishte si hipotezë se objekti ynë njinte dikë nga bordi i këshilltarëve për kundërzbulimin për presidentin, nga koha kur ai vetë merrte pjesë në takimet e bordit. Dhe ai mund të darkonte dhe të pinte verë me atë individ, të merrte vesh çdo gjë që ishte biseduar në bord, duke ja raportuar rusëve, mbase vetë tek zoti Putin. Objekti ynë zhvilloi një lidhje personale miqësore me presidentin rus. Ehringer mendon, vallë, a e transferoi McGonigal hetimin ton të IRS apo e fsheu? Ai nuk bëri asnjë përpjekje të më prezantonte mua me cilin do që merrej me hetim të IRS-i, në atë kohë isha oficer kontakti me FBI-n. Asgjë nuk ndodhi. Hetimi u vra. Ehringer thot se veç mas 4 akuzave për pastrim parash, McGonigal është akuzuar se ka marrë $225,000 nga një individ dikur i punësuar në një agjenci të huaj spionazhi, një lidhje kur ai ishte në FBI 2016-2018, pra ai ka punuar në të mirë të interesit të tij kur ishte punësuar nga qeveria amerikane. Është e mundshme se një zyrtar i lartë i kundërzbulimit në FBI të ketë qenë në bordero pagimi nga Moska të paktën për 20 vjet. Nëse është e vërtet, e çon te niveli tradhtarit, të CIA-s Aldrich Ames apo tradhtarit të FBI-t Robert Hansen. Ai ka bërë shumë dëm. Kjo do të thotë se FBI por dhe CIA me oficerët e tyre, McGonigal ka qenë rregullisht në kontakt, kanë shumë probleme, se sa duket dhe kjo kërkon shumë vlerësim për dëmin prej tij. Mbase FBI kërkon ta fshe me akuza më të lehta se sa ajo e tradhtis, që dënohet me vdekje, sepse ky do të ishte një turpërim politik që do të nxirrte shumë gjëra të tjera. Fakti që e lanë gjykim të lirë me një pagesë $500,000 me kusht, tregon se FBI ndryshe do të arrestonte nga frika se mos ai ikte në Moskë. Mbase nuk e din, ose mbase nuk duan që ta din, thot i shef inteligjencës i Monakos. Profesoresh Mary McCord në Georgetown University ka qenë në administrat me një pozicion të lartë dhe e shikon si diçka shumë serioze. Ja çka thënë ajo për median e huaj. Many times, because this is just an astonishing abuse of that trust when you're talking about somebody who's not only betraying his office and putting Americans at risk in terms of public safety here in the US. He is actually doing this on behalf of foreign adversaries. And this is somebody who through his job was cleared, I'm sure, at the very highest levels in terms of our classified information, privy to sensitive information about intelligence collection, about what adversaries such as Putin and the Russian government, such as in some cases the Chinese government, privy to the various tactics and techniques that they've utilized to meddle in various US affairs. And this is somebody who had access to all of that. And now to learn that not only did he betray that trust after he left the FBI, but also while he was still in the FBI, it's really staggering. And I'm very glad to see that the department and the FBI has come down hard on him.
and with indictments in 2 different jurisdictions for multiple crimes, serious crimes. And you're right. I've not seen this very often. So far, there's no Espionage Act charges, and I hope there never will be, because I hope there'll never be any evidence that he actually provided the information he was privy to any of our foreign adversaries. But this is very, very serious in so many ways. Dismiss cases, and of course, whether even in past cases there's anything they might need to disclose. Now, I will say this: in counterintelligence, unlike so many other areas of the FBI's work, much of that work does not actually result in criminal cases. The counterintelligence agents that I worked with, they would have been the first people to say to you, we don't really want any of our cases to end in charges. We want to keep acquiring the intelligence that we need to try to keep the U.S. safe from national security threats from our adversaries. And so it's not the area where you see many, many, many charges. You don't even see nearly as many as you see with respect to counterterrorism and terrorism cases. And certainly nothing like what you see in other sort of run-of-the-mill criminal cases, even conspiracies, even white-collar conspiracies and drug conspiracies. Those are areas of the FBI that are much more focused on investigating a crime for a charging decision. Counterintelligence is about long-term investigations, understanding the tools and techniques of our adversaries so that we can better counter those threats. Natyrisht që në çdo vend të botës opozita do ta shfrytëzonte këtë rast, por duhet të jenë serioz, sepse nga akuza deri në dënim ndryshojnë shumë gjëra. Pa diskutim që Rama e pozicionon veten në një situatë shumë të sikletshme, por ende nuk dihen shumë gjëra të mëdha nga ky hetim. Nuk e di nëse SPAK e ka të drejtë që të kërkojë pjesë nga dosja e FBI-t për të hapur një çështje në Shqipëri. Do të flas me një avokat javën tjetër. Por problemi duket që është më i thellë, sepse në Shqipëri me Ganigal, por duhet të jemi të saktë që drekat dhe darkat me deputet mediokër apo biznesmen të sajuar janë mbas pozicionit si shefi kundër zbulimit. Pra si një qytetar i thjesht amerikan që ka mashtruar ata biznesmen dhe deputet me komplekse të thella të inferioritetit fshataresk. Pik. Sepse çdo shqiptar i zgjuar e kupton që nuk ka se si këtë pasur ai fuqi tek lista e zezë, të nën grada, por është shfrytzuar pikrisht duke kërcënuar ata deputet, ata biznesmen, të cilët janë ngatruar me krimin dhe korrupsionin për dekadash. Për këtë, SPAK duhet të hetojë, pa diskutim. General Patton wanted to fight Stalin and the Soviets after Germany was defeated, and he had a pretty good vision of what was going to happen with Stalin, who came in and obviously ruled Eastern Europe for decades. And Patton knew that was going to happen, but Truman, at that point, they didn't want to fight anymore. The USA was pretty much had to deal with Japan, and so that wasn't going to happen. Media kudo kontrollohet. Ka media online edhe këtu në SBA që nuk kanë rëndësi, Business Insider, Mother Jones, kanë shikueshmëri, por dihet që janë të ndara nga kao tyre. Serioze është nëse del në Fox News, CNN për Crown Ultra të majt, pa diskutim, del tek Bill O'Reilly. Gazeta me autoritetesh Washington Post, New York Times, që janë ultra të majta, kanë shkruar, por janë të rezervuara, të jemi realisht. Media roz, si Business Insider, ka dashur ta kaloj këtë në histori të një ishte dashure, dhe kjo u zmadhua dhe në Shqipëri.
pati orvatje, tentativa nga media periferike si Business Insider, të cilët kanë dhënë deklarata nga ajo që quhet si ishte dashura e McGonagall. Në fakt është një personazh i diskredituar, është pyetur nga FBI dhe është kryqëzuar si dëshmitare, pra nuk është marrë parasysh asgjë dhe dëshmia e saj nuk i është afruar jurisë madhe. Ka një dëshirë të madhe të dalin media, kam folur në telefon, ka kërkuar pagesë, nuk ka ndodhur kur që ky emision të paguaj askënd dhe kërkoi $2.000 për të thënë çfarë. Gjëra që diçka e re ishte se ajo, siç më tha, pëlqente plazhet e Shqipërisë, a ka qenë ajo atje. Thotë se McGonagall i ka kërkuar që t'u thonte në Vjenë, ajo thotë jo, nuk e kam takuar kur personin misterioz A, flet për takime me ish ambasador, ish diplomatin e kohës Gorbachevit, zarfe me pagesat mëdha, flet për problemet me bastet të McGonagall, pijet alkolike, të kaluarën e alkolizuar të prindërve të tij, pra jo në gjë të re që ka pesh. Dhe ideja për të vrapuar nga media në Shqipëri që ta bazonte çdo gjë tek ajo është e kotë, sepse hetimi nuk ka filluar prej saj. Ka qenë një email i personit të operativit të kaluar me një llogari fake që McGonagall ka pasur në kompaninë e sajuar në Delaware dhe një telefon që mbante përmes kësaj kompanie. FBI ka urdhëruar stafin që të hiqte aplikacionin WhatsApp nga telefonat e byros. McGonagall ishte në panik. Nuk mund të çonte më mesazhe sekret. E dashur e tij Guerrero më pat thënë se nuk e dinte pse ai përdore WhatsApp, por ai qëndronte gjatë në WhatsApp. Ai bleu një iPhone dhe e përdorte shumë me aplikacionin WhatsApp. Ajo i thoshte çfarë je ti, trafikant droge me një telefon të lirë dhe me parapagim? Ai ka thënë se dua të kontaktoj burimet e mia, por për disa arsye nuk e bënte me telefonin e FBI-t. Kur darkonin me një mik të tij, Sergej Shestakov, ai sillte një zarf të madh të mbyllur. Shestakov kishte qenë diplomat i lartë i Bashkimit Sovjetik në OKB. Ajo thotë se ata silleshin sikur njiheshin prej shumë vitesh. Guerrero me McGonagall bashkoheshin me Shestakov dhe gruan e tij në ndeshjet e hokejt, pastaj në lozha private, por agenti i FBI-t nuk paguante kurrë. Kur dilnin për darka, nga mesi i darkës, thot ajo, Shestakov i jepte një zarf të madh. Në Maryland, familja e agentit të FBI njihej si një familje e devotshme katolike. Transformimi nisi kur erdhi në New York. Sipas Guerreros, ai e parkonte minivanin e tij në një stacion policie në New Jersey dhe merrte makinën zyrtare të FBI-t, një Ford Z. Ndroi kostumet sipas shijeve të New Yorkut dhe dashura e tij kujton se kur vinte natën vonë, gjithmonë thoshte se ishte me agronin. Ajo nuk e pyeste kur se kush ishte njeriu misterioz. Në Maryland ai njihej si një republikan që i çonte vetë fëmijët në shkollë me minivanin e familjes. Guerrero thot se në disa raste e kam parë që shikonte Fokus News. Dhe kur Trump pushoi drejtorin e FBI-s, Comey, McGonagall tha se Comey ishte nga liderët më të dashur që kemi pasur për shumë vite. Por kur ai filloi të fliste për takimet me Trump, McGonagall do thoshte, ai duhet ta mbyll gojën. Ai ka thënë Guerreros se në vitin 2016 nuk votoi për asnjë nga kandidatët sepse nuk i pëlqente asnjëri nga ta. Ai u josh nga dollarët, pas e disa nga agentët që punonin për FBI-n, më pas punonin për firma private dhe paguheshin 3 herë më shumë se ai. Ai ka thënë Guerreros se ka nevojë të fitojë më shumë para, kam 2 fëmijë për në kolegj. Por ai ka qenë i hetuar, ka qenë i bërgjuar. Problemi është që amerikanët këtu nuk e kuptojnë, nuk duan ta kuptojnë, nuk e shpjegoj dot se McGonagall në një pozicion shumë të lartë, shefi kundër zbulimit që merret vetëm me informacione inteligjencë, pra mund
të ditë këtë informacion, por nuk ka shans që të fusë në listën e zezë apo të heqë nga lista e zezë apo non grata. Jo. Ai ka pasur lidhje me një operativ të sigurimit shqiptar dhe me një diplomat të ish-bashkimit sovjetik. Askush këtu nuk trajton këtë. Janë dy element të një sistemi që ka mohuar drejtat e lirisë, tani është shumë e egër se sa Bashkimi Sovjetik në vitet e fundit, kanë vrarë në kufi, dhe të dy ka kaluar janë naturalizuar në SBA përmes asaj që quhet procesi i azilit. Një tjetër shtek korrupsioni i madh në gjykatat, por dhe në gjykatat e migracionit në SBA. Me këtë nuk merren. Shestakov mund të dënohet, ndaj personit as shqiptar deri tani nuk ka akuza. Do të shohim se si do të shkojë gjyqi i Washingtonit që nis në 24 shkurt. And all the foreign missions and consulates that go along with that. So an enormous number of foreign government officials, including folks from places like China, Russia, North Korea, Cuba, Iran, that are there in New York City. He got charged in two separate indictments, one in Washington and one in New York City. The one in Washington charges him with accepting $225,000 at least from foreign governments, including those of Albania and Bosnia, in return for doing official acts for them while he was still in the FBI, which is obviously criminal. And he made false statements about that on his annual financial disclosures.